Dijetarët e kanë përmendur një thënie shumë shumë të rëndësishme. Konsideroj se është një nga thëniet më domethënëse në jetën tonë që mund ta kuptojmë nga njeriu. Dijetarët kanë thënë se njeriu vlen në bazë të qëllimit që synon. Njeriu nuk vlen në bazë të asaj që posedon. Njeriu nuk vlen në bazë të asaj që zotëron. Njeriu nuk vlen në bazë të aftësive që i ka, jo. Se këto janë mjete. E njeriu varet në bazë të qëllimit që synon. Andaj ngrite vlerën e jetës. Pozicionohu në majën më të lartë të vlerësimit personal të jetës tënde, duke synuar qëllimin më kulminant në jetën tënde, përtej aspektit material, përtej famave falso, artificiale, përtej tërë kësaj. Ngritu lart te Zoti yt. Kërkoje kënaqësinë e Allahut xhelle ue ala. Jeto për të. Është jetë sinqerisht me nuanca tjera. Tjera përjetime. Dhe kështu duhet kuptuar jetën.